Në Instagram, Kristiani Slëgjë pa i thënë Arjan Konomit. Me sa duket, ky debat nuk ka marrë fund akoma dhe është zhvendosur në rrjetet sociale. Së fundmi, Kristiani i shkëthyer keq Arjanit nëpërmjet një postimi në Instastory. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk e di fikse se çfarë mund të ngacmoj ty kur më shikon mua, mbase edhe të ngacmoj diçka që ti e urren, me veten tënde apo thjesht është një mlef apo antipati për mua që buron nga zilia. Pavarësisht të gjithave, unë për ty nuk kam zemër të inatosem, por vetëm të të ndihmoj, dhe është gabim të të respektoj, por nga mosha sepse edhe dilerantët plaken, ka shkruar ndër të tjera Kristiani drejtuar Arjan Konomit.